58.000 metra. Janë publike, janë pronë publike. Po, po është më shumë se 50%. Pa, dyshimi është më shumë se 50%. Por ama, nuk është ky thelbi i debatit. Thelbi i debatit është një kompani ka sjell një propozim që ne kemi drejt bëjmë dy gjëra. E gjëja e parë është ka ardhur një dokument dhe themi diçka, ky ne sa intereson, e lejmë një anë. Po më marrin që intereson. Tani, në moment që ne ne intereson, do të ne intereson, duhet gjej mekanizmin ligjor për ta shqyrtuar. Jo për ta mirësuar, për ta shqyrtuar. Jo, nuk është kështu. Dhe çështja është. Po si model ka një projekt ligj mbi ligjin organik të me ligjin e koncesioneve apo PPP-ve? Nuk mundemi sepse nuk kemi koncesioneve PPP. Sepse çfarë është? Ndikojmë mbështesën nga ana ligjore. Kjo i gjëja e vetme që mund të qëndronte ligjërisht, do të ishte kodi civil, se në thelb nuk ka asgjë të ndryshme në marrëveshje, nga marrëveshja që bën çdo qytetar shqiptar në Tiranë, që vjen një njerëz dhe i thotë, dëgjoj, ti ke vllakët pronën këtu, ke 1 metra shtëpi më borë, a do ma japësh mua ta ndërtoj dhe unë kur të marr lejen ta ndërtoj do t'i jap ti 35, 40, 42%. Kjo ndodh në çdo shtëpi, në çdo banor të Tiranës që ka bërë kukë zhvilluar qyteti i Tiranës. Po mirë, kjo është vërtet që do të zoja vokshin, nuk të lejohet ty se je sot në mandat ta përdorësh pronën publike si një lloj private, se s'po përdor unë, nuk po përdor unë. Ne nuk kemi shkuar akoma ke përdorimi tokës. Ne kemi një propozim për këtë çështje. Vetë jemi deri këtu ke propozimi. Tani do ta marrim ta shqyrtojmë këtë propozim. Kush e shqyrton? Kush janë? Kush e shqyrton? Kush e shqyrton? E shqyrton sot që po flasim neve, do ta shqyrtoj trupa i parë që është Parlamenti Shqiptar. Parlamenti Shqiptar, trupa më e lartë legjislative Republikës së Shqipërisë do thotë, ne do krijojmë një komision do parlamentar? Një komision me autoritetin e deleguar nga parlamenti për ta vëzhguar këtë çështje dhe për ta arritur një propozim. A bën kjo marrëveshje apo jo? Dhe kjo nuk është hera e parë që një gjë e ngjashme ka ndodhur. Në grupet e ngjashme negociatore janë ngritur në mënyrë të vijshme me ligj shqiptar, sepse i vetmi ligj në cilin kjo mund binte është Kodi Civil. Duke qenë se nuk ma trajtojmë pikërisht nga respekti që ne kemi për pronën publike, pikërisht nga respekti që kemi për pronën, ka një rrugë publike të Po lëre tani se dha i thot për ty për vetë marrëzia, më le ta pyes. Po prit pas e vetë pyes. Po duro pra se vetë pyes. Po thua